Sot prononcimin publik të Ministrës së Financave të lidhur me projektet infrastrukturore të financuara nga fondi saudit i zhvillimit në qarkun e Vlorës dhe shpresuam të qëndrimi i pritur dhe i duhur i ministrës për të kërkuar ndjes qytetarëve të qarkut të Vlorës për ndërprerjen e investimeve që sipas marrëveshjeve të nënshkruara duhet të kishin përfunduar më shumë se një vit më parë. Por përkundër pritshmërive tona dhe opinionit publik, ministrja në prononcimin e saj zgjodhi të këmbëngulte në shkeljet e kryera. Ministra e Financave sot u shpreh se për marrëveshjen me fondin saudit të zhvillimit nuk bëhet fjalë për një detyrim të ri financiar, por sipas saj për një rialokim parash nga një marrëveshje e mëparshme. Pyetja që shtrohet për zonjën ministre është: pse kërkohet të rishkruhet, të rinënshkruhet një marrëveshje e mëparshme nëse pretendohet se bëhet fjalë thjesht për një rialokim fondesh? Si mundet të cilësohet kjo si e njëjta marrëveshje kur marrëveshja që është ratifikuar që në vitin 2017 është të zgjidhur me kërkesë të qeverisë shqiptare me anë të një ligji të posaçëm? Dhe ministra di që një marrëveshje zgjidhur me ligj nuk ka më fuqi juridike. Zonja ministre, ligji kërkon në mënyrë eksplicite që të negocioni, sigloni, miratoni në parim dhe vetëm më pas të nënshkruani një marrëveshje të re. Këtë e kërkon ligji. Ministra pretendon se kjo nuk përbën detyrim. Por pyetja që shtrohet për ministrin është: në cilin nen të kushtetutës, ligjit për marrëveshjet ndërkombëtare dhe ligjit për huamarrjen shtetërore e mbështesni këtë qëndrim tuaj? Ndërkohë që kryeministri dhe drejtori i Fondit Shqiptar për Zhvillimin shprehen se është negociuar. Kryeministri dhe drejtori i fondit sigurisht që duhet të dinë që marrëveshjet negociohen përpara se të nënshkruhen, gjë që nuk rezulton në shkresat e ministrës së financave që i ka përcenjë të parashikimet e ligjit për qëllime tashmë të njohura. Nëse ministra e financave nuk arrin kuptoj se ku qëndron antikushtetëshmëria e veprimeve të saj, Presidenti i Republikës në mënyrë të përsëritur me shkresat që i ka dërguar i ka rikujtuar nevojën e përmbushjes së detyrimeve kushtetuese dhe ligjore që prej muajit shtator. Prandaj, ministra kishte jo pak, por 3 muaj kohë që të reflektonte dhe të përmbushte mangësitë e konstatuara, por megjithatë zgjodhi të vazhdojë në shkelje. Megjithatë, asnjëherë nuk është vonë. I bëjmë thirrje edhe një herë zonjës ministre që të përmbushë detyrimet kushtetuese dhe të mos krijoj më asnjë vones për investimet e domosdoshme në qarkun e Vlorës. Të paraqesë presidenti kërkesën dhe dokumentacionin siç e kërkon kushtetuta dhe ligji, dhe presidenti si gjithmonë, nëse dokumentacioni do të jetë i rregullt, brenda ditës pas një hezitim do ta shqyrtoj këtë kërkesë. Ashtu si kundër, i kujtojmë dhe njërë ministrë se presidenti nuk mund të bëhet palë në shkelje. Zonja ministre, nëzitoni të ndrejkni sa më parë të metat e procesit për parë se t'i përmendi presidenti si shbë dhe sot precedentët. Sepse sa për precedent, qartazi, duket se nuk e keni lexuar autorizimin e presidentit të Republikës, numër 3272, të datës 28 shtator të vitit kaluar për lëshimin e plot fuqisë për nënshkrim marrëveshjen, me të cilin Presidenti i Republikës ka autorizuar lëshimin e plot fuqisë për nënshkrimin e marrëveshjes UAS ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian për ndihmën makrofinanciare për Shqipërinë. Sepse nëse do ta kishit lexuar, nuk do ta përmendit këtë në prononcimin tuaj.
Në gjithsesi, këtë do t'ja u shpërndajmë juve, medjeve. Presidenti i Republikës shprehmisht në autorizim ka kërkuar që lëshimi i plotfuqisë të realizohet njëkohësisht me plotësimin e mangësive procedurale të evidentuara në shtojcën bashkëlidhur këtij autorizimi dhe si pjesë përbërëse e tij. Pra zonja ministre, para në shkrimit kishit shumë detyra për të përmbushur, por me sa duket, asë nuk i keni lexuar ato. Presidenti, në momentin e lëshimit të autorizimit për në shkrim, duke respektuar kushtetutën dhe ligjin, por gjithashtu dhe kontekstin për të cilën po jepi kjo ndihmë për përballimin e situatës së rëndë të krijuar nga pandemia COVID-19, shprehmisht i ka kërkuar kryeministrit dhe ministrit për Evropën dhe punët e jashtme që sipas kërkesave kushtetuese dhe ligjore të marrë të gjitha masat për ndreqjen e të metave procedurale të praktikës. Të marrë masat përkatëse ndaj personave përgjegjës sipas ligjit për këto të meta, si dhe të shmang për sëritjen e defekteve të kësaj natyre në të ardhmen. Ministrja i referohet si precedent ligjit nr. 27 të vitit kaluar, kinse për ta kapur presidentin në faj. Por ministra për parës e të nëzitojë në deklaratët pasakta, duhet njoftohet se ligji 27 fraksion 2020 ka ratifikuar marrëveshjen për një ushtes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Fondit të Kuvajtit për zhvillimin ekonomik dhe financimin e projektit të rehabilitimit të rrugës Lumit të Vlorës. Dhe presidenti me autorizimin numër 1016 të datës 28 shkurt vitit kaluar ka autorizuar lëshimin e plotfuqisë për nënshkrimin e kësaj marrëveshje që e theksoj. Është marrëveshje shtesë e marrëveshjes që kishë ratifikuar me ligjin nr. 50 të vitit 2016. I kujtojmë zonjës ministre se vetë marrëveshje parashikonte shprehmisht në seksionin 401 të saj se marrëveshje ua së parë do të vijojë të jetë e vlefshme dhe në fuqi. Dispozitat e marrëveshjes ua së parë rregullojnë huan shtesë sikur se dispozitat në fjalë të ishin përcaktuar shprehmisht në këtë marrëveshje. Pra zonja ministre, presidenti nuk gabon se lexon drejt dhe sakt dhe respekton kushtetutën dhe ligjin. Edhe për shembullin e dytë që ju referuat sot në prononcimin tuaj për shtyp, presidenti ka autorizuar në nënshkrimin e një marrëveshje shtesë të marrëveshjes në fuqi, e cila as nuk është zgjidhur dhe as nuk ka ndryshuar termat e negociuara të miratuara dhe hyrë në fuqi që në vitin 2016 me ligjin 50 fraksion 2016. Zonja ministre, ju kujtojmë se në nenin 16 të kushtetutës, marrëveshjet ndërkombëtare të ratifikuara me ligj cilësohen si akte të legjislacionit të brendshëm, të cilët për nga hierarkia akteve normative vinë më njëherë mbas kushtetutës. Por me gjitha, duhet theksoj se presidenti veproi drejt se përmes kësaj shtese synohi objektivi i lidhjes së shumë fshatrave të Lumit të Vlorës me Bregdetin dhe posaçërisht ndërtimi i rrugës Gusmar Kuç për të mundur lidhjen sa më të shpejt të zonës të Tepelenës me zonat e Bregut. Në përfundim të këtij komunikimi me ju, i bëjmë thirrje edhe njëherë ministrës financave dhe kryeministrit të përmbushin sa më parë detyrimet që u ngarkon kushtetuta dhe ligji pas varitur asnjë ditë proceset e investimeve me financim të huaj. I kërkojmë të veprojmë sa më parë për plotësimin e kërkesave të ligjit për të mos cënuar kredibilitetin e Republikës së Shqipërisë në lidhje me partnerët e saj ndërkombëtar. Ju faleminderit. Nëse keni në një pytje, ne jemi të hapur për t'i marrë dhe për t'i përgjigjur këtyre pytjeve. Nëse nuk ka, ju falenderoj për praninë dhe miru t'akoshim në konferencat e ardhshme.